Barazimi 0-0 nga ndeshja e parë me Neftçin në Baku, sa është pozitiv, aq është edhe i papërshtatshëm. Shkëndija e vetëdijshme për rëndësinë e takimit me koncentrim dhe kujdes për takimin e kthimit të xhiros së dytë, ndërsa trajneri Akrapovic dhe zëvendës kapiteni Ardian Cuculi në takimin e fundit për gazetar reflektuan optimizëm dhe përcaktimin për të dhënë maksimumin në kërkim të suksesit historik. Për të ndodhur kjo duhet fitore dhe gola, të cilët për fat të keq munguan në Baku. Kualifikimi në raundin e tretë të eliminatorëve të Liga e Europës për Shkëndijën është larg vetëm 90 minuta apo ndoshta edhe 120 minuta. Sigurno që mu damo sve od sebe, da që mu prepoznatljiv naš futbal. Para se gjithash duhet të cekse në ndeshjen e parë kemi bërë një rezultat që është i pranueshëm për ne dhe që na mundson të kemi më shumë opsione për lojën dhe taktikën tonë. Sigurisht se do t'japim gjithçka prej vetes dhe se do t'luajm futbollin ton me të cilin karakterizohemi kohëve të fundit dhe që na ka sjell shumë suksese. Pra këtu nuk do të ndryshojmë shumë. Do të mundohemi që sa më parë të bëjmë rezultat të mirë, ndërsa në të njëjtën kohë nuk do të lejojmë kundërshtarit të ketë hapësirë për të zhvilluar kundërsulmet e veta. Jemi ekip shumë i mirë për të lejuar të ndodh dhe mendoj se do t'jetë ndeshje e shkëlqyeshme dhe se do t'prezentojmë mirë në Europë si Shkëndijën ashtu edhe futbollin e Maqedonisë. Normalisht takohemi në ndeshjen e dytë me Neftçin, një ndeshje ndryshe nga ndeshja e parë, për arsye se tani më dim gjithë anët e mira dhe të këqija të Neftçit. Gjithashtu edhe dihemi në mes, kështu që do të bëjmë më të mirën të mundshme që lojën të përsërisim lojën e ndeshjes së parë. Normalisht që me pak fat shpresojmë se të korim sukses dhe me një angazhim maksimal gjithë lojtarëve, shpresojmë se të përfaqësojmë edhe futbollin e Maqedonisë shumë mirë në arenën ndërkombëtare dhe të vazhdojmë me curinë e ndeshjeve pozitive dhe normalisht për të bërë diçka më shumë për të kaluar raundin e tretë. Duke qëndruar gjithmonë me këmbë në tokë, duke dhënë maksimumin, pa eufori dhe shpresojmë se të korim sukses. Shkëndija sonte në orën 20 në stadiumin Filipi i dytë në Shkup do të zhvilloj seancën e fundit stërvitore, ku stafi teknik do të zgjedhë edhe dilemat e fundit para takimit të kthimit. Paraprakisht në orën 19 stërvitje do të zhvilloj ekipi i Neftçit. Përballja Shkëndija-Neftçi do të luhet të njëjtën më 21 korrik 2016 në stadiumin Filipi i dytë në Shkup me fillim në orën 20.